Përshëndetje nga qendra Relax. Siç po e shihni kemi dalë në bjeshk, kemi dalë në natyrë. Ne si qendra Relax gjithmonë lëvizim, dalim në natyrë, ja po siç po shihni kemi dalë në mes të 3 bjeshkve. Këto bjeshk janë shumë të bukura. Jemi të rrethuar me bjeshk. Qendra Relax gjithmonë gjinet në natyrë. Pa e shifni bukuritë e jashtëzakonshme. Atje poshtë duket qyteti. Qyteti është Peja. Këtu është një lartësi, mund të jetë 500 metra lart në qytet, po është mrekulli. Po e shifni ato bjeshk tjera atje ku i kemi përballë. Sheh çfarë bukurie. Ne kemi dalur të meditojmë pak. Qendra Relax gjithmonë qëndron e relaksuar, gjithmonë lëvizim nga një bjeshk në bjeshkën tjetër. Ne i ikum të lëviz, i ikum komunikacionit, ne nuk rrim në qytet, ne sa më shumë largohemi nga zhurmat, sepse zhurmat krijojnë stres, zhurmat krijojnë nervoz, krijojnë ngarkesë. Komunikacioni në qytet pashtë pengon energjinë. Janë ato gazrat e ndryshme të makinave që gjithmonë krijojnë probleme dhe krijojnë energji negative. Siç po e shihni, vend fantastik. Atje pas ka edhe ca lop që janë duke kullotur. Ne kemi dalur të meditojmë, po njëkohësisht ne do e bëjmë edhe një temë të bukur, nga se ja vlen të bëhet një temë e bukur. Shif si jemi të rrethuar nga bjesht. Kemi këtu afër këtë bjesht ku do i vizitojmë, edhe pse jemi afër mbrëmjes, do i vizitojmë ato majet atje lart, ku ato mund të lidhen, ato bjesht lidhen me shtëpeç të Rrugovës. Ne do meditojmë, po më shumë do flasim. Shif çfarë bukurie. Natyrë fantastike. Ne do ulemi këtu, do meditojmë, por jo tani. Do meditojmë pasi ta mbarojmë temën e sodit. Nga se ma e bukur është gjithmonë tema të bëhen ma bukur në natyrë, sepse dhe ambienti mbyllur gjithmonë në njëjtën pozitë. Në qendrën Relax është pozitë e bukur është gjithmonë, po ne preferojmë që të dalim në natyrë dhe të jemi live, direkt në natyrë. Pra, siç po e shihni, është një bukuri fantazi. Jemi të rrethuar me këto bukuri të jashtëzakonshme, ku meditimi ka kënaqësinë e vet këtu, ku çdo gjë bëhet në harmoni me universin, ku energjia rrjedh shumë më mirë në bjeshk, në natyrë, ku je i larguar nga çdo gjë që është e zhurshme, çdo gjë që është tollovi, ngarkesë, ajo është pengesë për shëndetin e njeriut, krijon në energjinë shumë pengesa. Tema e sotit është kush jemi ne? Pra, kush jemi ne? Kush është njeriu? Apo më mirë ta them, kush jemi ne? Cili është qëllimi që kemi ardhur ne në këtë botë? Apo cili është vizioni ynë? Apo cili është qëllimi ynë që ne kemi ardhur në këtë botë fantastike, në këtë botë të mrekullueshëm? Kush jemi ne? Apo kush je ti? Tema është shumë e mirë, nga se i dedikohet njeriut. Ne jemi krijesa më e bukur, krijesa më e përsosur, krijesa që universi e ka krijuar njeriu në mënyrën më të përsosur, në mënyrën më të shkëlqyer. Çdo gjë e ka bërë në mënyrën perfekte, në mënyrën profesionale. Ne jemi pjesë e këtij universit, e kësaj gjallësie, e kësaj bukurie, e kësaj
këtij qiellit të mrekullueshëm, ne jemi energji, ne jemi krijesat të pavdekshme, ne jemi të përhershme, ne nuk vdesim, nga se energjia nuk vdes. Dielli asnjëherë nuk vdes, as nuk shuhet. E njëjta energji jemi dhe ne, ne jemi pjesë e universit, jemi pjesë e energjisë së madhe, kësaj energjie të gjithësisë, që shihet larg kjo mrekulli, kjo fantazi, siç po e shihni, ne jemi pjesë e kësaj fuqie të madhe, kësaj fuqie universale që mund ta quajmë direkt Zot, po flas në kontekstin e përgjithshëm, unë them pjesë e universit. Ne jemi krijimca, ne jemi atome të përbëra nga fuqia e madhe. Cili është misioni jon, cili është vizioni jon që ne kemi ardhur në këtë botë? Cili është qëllimi jon? Pra ne jemi të krijuar nga fuqia e madhe e universit, jemi energji, energjia nuk humb, ajo është e përhershme, energjia ndron vend, ne vdesim si trup fizik, por si trup shpirti, apo energjia që ne jemi të krijuar nga energjia e madhe, ajo gjithmonë ka ekzistuar, do të ekzistojë dhe gjithmonë do të ekzistojë pafund. Vetëm që forma jon, trajta jon ndrohet, ne ndrojmë vend, nuk vdesim, jemi të përhershëm. Qëllimi jon që kemi ardhur në këtë botë është të dhurojmë vetëm paqë, vetëm dashuri, sepse universi është paqë, universi është dashuri. Energjia është gjithmonë pozitive, dielli është gjithmonë pozitiv. Pse ne mos jemi pozitiv? Nga se jemi të krijuar nga fuqia e madhe që është univers. Ne ja vlen dhe duhet gjithmonë ta duajmë veten. Nuk ka vujtje, nuk ka sëmundje, nuk ka asgjë të keq në trupin tonë. Janë mendimet tona, ato mendime janë energji që ne ja krijojmë vetit. Ne jemi krijuar të lirë, jemi të lirshëm, universi na ka lënë liri shumë të madhe, andaj pse të dorëzohemi? Kujt i dorëzohemi? Pse të humbni shpresën për jetë? Nga se energjia është e pavdekshme, ne jemi të pavdekshëm. Qëllimi jon, vizioni jon në këtë botë që kemi ardhur është të bëjmë paqe, të jemi me dashuri me universin, të jemi në dashuri me tokën, të jemi në dashuri me natyrën, të jemi në dashuri me kafshët, me shpezet, me insektet. Me çdo gjë ne duhet të jemi në dashuri, në paqe, në harmoni. Pse mos të krijojmë një paqe? Pse mos krijojmë një dashuri? Kur jemi të krijuar nga universi, ti nuk je krijuar nga vetvetja. Ti je dhuratë e universit. Ti je krijuar për të shërbyer paqe, për të ndihmuar njerëzimin, për të sjellë dashurinë në tokë, për të sjellë dashurinë në natyrë. Ti nuk je lindur për të bërë gjëra të këqija. Nga se universi është vetëm paqe, është. Universi është vetëm dashuri. Andaj që anda relax, mbas kësaj teme të sotit, do filloj me një meditim të shumë të gjatë. Tash jemi diku në mbrëmje në ora 6:30, afër 7 jemi. Do ta bëjmë një meditim deri në kur bëhet akşam apo kur bëhet tërë, deri në ora 8 mbrëmje, 1 orë gjysmë do bëjmë meditim. Meditimi do të jetë pa asnjë qëllim, do të jetë meditim i lirë, pa mendime,
dhe vetëm në zero. Sepse natyra është e tillë, natyra është e qetë. Andaj ne nuk kemi asnjë qëllim në meditim, ne do krijojmë meditim vetëm në formën e shkronjës zero dhe pa asnjë mendim. Mendimet edhe nëse na vinë ne do t'i lejmë të lira, nuk do t'i ngacmojmë. Këtu kemi disa turista. Ja vlen të vizitohet kjo vend, është një vend i mrekullueshëm. Qendra relax gjithmonë qendra në natyrë. Qendra relax jep gjithmonë buzëqeshje, qendra relax gjithmonë jep dashuri, gjithmonë jep paqe. Ne edhe ato që janë në urrëtie ne i kthejmë në dashuri. Ne edhe ata që janë njerëz negativ, ne i kthejmë në dashuri, në paqe. Ne edhe ata njerëz, pak njerëz që na injorojnë, që na kanë zili, që na kanë xhelozi, që na kanë inati, ne ju dhurojmë paqe, ne ju dhurojmë dashuri. Ne kemi ardhur si vizion për të krijuar paqe, për të ndihmuar njerëzit, për t'i udhëzuar në rrugën e drejtë. Pse mos i ndihmojmë njerëzit? Pse të jemi egoista? Pse të krijohet kjo ego e madhe që është si në Kosovë, si në Shqipëri? Çfarë sjell ego? Asgjë përveç lodhje, përveç ngarkesë, përveç humbje të energjisë. Prandaj vizioni, qëllimi i asaj që ne kemi ardhur në këtë botë është vetëm të krijojmë paqe, të ndihmojmë njerëzit, të ndihmojmë natyrën, të ndihmojmë tokën, të ndihmojmë shpezet, kafshët, insektet dhe çdo gjë që është e gjallë në këtë univers. Ne duhet ta ndihmojmë me paqe, me lumturi, me dashuri, me butësi, me mirëkuptim. Të jemi tolerant, të jemi të durueshëm, të jemi të kuptueshëm. Pse të krijojmë ne ego, pse të krijojmë ne inat, pse të krijojmë këtë xhelozi? Ne nuk jemi popull i madh si në Kosovë, Shqipëri. Mund të jemi aty te 4 milion, 5 milion si në Kosovë, Shqipëri bashkë, nëse jemi bashkë. Prandaj nuk kemi popull i madh që të kemi këto inate, këto egërsira, këto pisliqe, këto xhelozia, këto. Ne mundohemi të fusim njëri tjetrit me kunja, me kurthe, me tradhtie. Ato nuk na sjellin asgjë. Qendra relax është kundër të gjithave këto gjëra që po ndodhin si në Kosovë, si në Shqipëri. Ne ju ftojmë që të meditoni, që të vizitoni natyrën, të vizitoni pyjet, të shëtnisni në përbjesht, të shëtnisni në përdeti, të largoni sa ma shumë nga të lovit, nga gushmet e madhe, të jeni sa ma shumë në natyrë, të jeni falës, të jeni të durueshëm, të jeni të qetë, të jeni të lumtur, sepse vetëm kjo rrugë të bën të lumtur. Asnjë rrugë tjetër, asnjë gjë tjetër nuk të bën të lumtur përveç kësaj rruge të mirëkuptimit, të dashurisë, të tolerancës. Ne shumë shpejt si Qendër Relax do të organizojmë, po besoj një meditim të madh në këtu, po besoj në këtë vend do të jetë meditim me ballkanik, jo vetëm për Kosovë, Shqipëri, po do të jetë meditim ballkanik, ku besoj që do ta zhvillojmë diku ka funi i tetorit. Do ta gjejmë një ditë të mirë, në kësi kohë, në ora 6 mbrëmje, dhe do ta bëjmë një meditim ballkanik, ku do të jem në bashkëpunim edhe me një mësues që do të jetë nga Podgorica. Do jemi 2 mësues shpirtëror dhe do ta bëjmë një meditim fantastik. Do të jetë meditim 3 orë. Do të ketë një çmim shumë të ulët, një çmim shumë të arsyeshëm, po do të jetë fantastik diçka, fantastik. Unë ju përshëndes, të kaloni bukur, dhuroni paqe, dhuroni dashuri, se vetëm ajo rrugë ju shpije drejt suksesit. Qendra Relax ju jep dashuri dhe paqe.